Kryetari i Selisë Blu të qytetit bregdetar Ferdinand Xhaferaj ka dalë në një konferencë për shtyp para ditën e sotme për të pasqyruar qëndrimin e Partisë Demokratike në lidhje me fillimin e vitit të ri mësimor në Durrës. Pasi ka uruar nxënësit dhe mësuesit për mbarvajtjen e procesit të saponisur, kryedemokrati Durrësak është ndalur te keqmenaxhimi i situatës, si nga pushteti vendor ashtu dhe nga i qendror, duke cilësuar të papërgjegjshme qeverinë. Menduar ta bëja në terren këtë konferencë shtypi, po këtu ashtu si janë kanalizuar problemet në këtë qytet, duhet të jesh njëkohësisht me çdo cep të qytetit, sa aq e madhe është shmëria e problemeve. Pra, fillimisht dua ta filloj këtë konferencë duke uruar suksese të gjithë nxënësve e mësuesve, të cilët nisin shkollën sot. Rruga e dijes është e gjatë dhe e vështirë, ndërsa ky vit shkollor që po fillon, me problemet e tërmetit dhe pandemisë, është edhe më i vështirë. Si pedagog, e mbi të gjitha si prind, e kuptoj shumë mirë sfidën e çdo familje. Ne kemi parë mënyrën e menaxhimit të rihapjes shkollave në shumë vende ku qeveria është e përgjegjshme. Masat janë krejt ndryshe nga ato të marra nga qeveria Rama. Kjo sepse prioritetet e qeverisë Rama nuk janë siguria dhe shëndeti qytetarëve, por pasurimi edhe nga drama e tërmetit dhe pandemia. Fëmijët në fshatra udhtojnë me kilometra, siç është rasti në Sukth, ku disa fshatra janë mbledhur për të bërë shkollën në qendër Trushullit. Papërgjegjshmëria e kësaj qeverie është e paimagjinueshme. Shkolla publike që fillojnë të ndërtohen pa leje ndërtimi, siç ishte rasti i shkollave Shaqe Mazdreku dhe Njanzi Mastori, apo shkolla Bedrie Bebiziqi, që akoma është pa leje ndërtimi. Ky është tregusi më i qartë i papërgjegjshmërisë së strukturave shtetërore, të cilat janë të gatshme që për të grabitur të vënë rrezik edhe jetën në shëndetin e fëmijëve, duke ndërtuar objekte pa leje ndërtimi. Neni 199 fraksiona i Kodit Penal e klasifikon si vepër penale që dënohet nga 1 deri në 5 vite ndërtimin pa leje. Por Koti Penal ndëshkon vetëm qytetarin, i cili burgoset edhe për një gardh. Standardet të dy fishta i ka vlerësuar drejtuesi i degës së Partisë Demokratike Durrës ato që aplikohen, duke lidhur zgjidhjen me ardhjen e opozitës në pushtet, një qeveri pranë dhe për qytetarin. Qytetarët janë të lodhur nga standardet e dy fishta të qeverisë Rama, ku asnjë rregull nuk vlen njësoj për të gjithë. Qytetarët janë të acaruar nga vështirësitë dhe fatkeqësitë që i krijon çdo ditë kjo qeveri. Zgjidhja është e thjeshtë, zgjidhja po vjen dhe këtë e thot vazhdimisht opozita. Një qeveri e administratë normale, pranë qytetarit dhe për qytetarin.